Pra, misioni vetëm e Tiranës nuk është se çfarë figura do të zëvendëson dhe sa janë të rëndësishëm këto figura. Dhe jo tjetë i Havardit, po tjetë edhe presidenti dhe rektori Havardit nëse bë pjesë e qeveria shqiptare, zorë që do t'i nxjerrim pa ato cilësi me që kishte edhe një Havardit aty. Edi Rama po kërkon të pastrojë Partinë Socialiste nga persona që janë me probleme serioze, si do të kanë abuzuar me besimin e socializmit, por kanë abuzuar edhe me besimin e shqiptarëve nëpërmjet votës. Dhe Edi Rama po përgatitet për një mandat tjetër në 2025. Ky është lajmi. Të tjerat emrat e përveshëm janë komplet pa rëndësi në mënyrën se si drejtohet e qeveria. Alban, pra Rama u përpoq të pastronte qeverinë. Ata të cilët kishin probleme me drejtësinë. Ky ishte qëllimi kryesor i këtyre ndryshimeve. Sigurisht, sigurisht Rama po bën një hap para SPAK-ut, para se SPAK-ut krijojë një qeveri të dytë. Para ne ka krijuar në burgjet e Shqipërisë. Tani mbetet edhe një qeveri e dytë, edhe një grup i dytë parlamentar, edhe i pari është krijuar tashmë. Po, mirë, po, Flogert.